Përshëndetje që të gjithëve dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Siç e keni parë nga titulli, sot do të kemi një video shumë ndryshe nga çdo herë tjetër. Por do jetë më e veçantë për faktin se unë tani sot është një çerek. Ne zoj të dëgjojmë lajmin tim apo apo. Do shkoj të takoj Edonën dhe me zor po pres. Tani po nisem te Edona. Dhe I kam marrë dhe një dhuratë të vogël. Me zë popes, nuk e di jam shumë e lumtur dhe shumë emocionuar njëkohësisht. Nuk e di se sa nga ju e din, por që shtëpit tona, do të thënë e Inja dhe e Donës këtu në Shqipëri, janë shumë afër me njëra tjetrën. Do të thënë gati 7 minuta larg, ose më pak. Ose në zitonë dhe dhe ka që nësë një dhe të të rëgjë dhe ja ku është lavazhi dhe të gjithë sa duket shpesoj që më së vanohet, më së më zhvenjej Shikë kam këtu Ama në hambo, ishë datë të... Shiko, unë... Me kalem rrugë njërë Këmë sa është të makina asë për të vizit Për zovë Ne, këmë me, kalem rrugë rrugë Franket, më keni një vizit më kërë Ja, këto dy më otrat Ok, njërë zonë, jafë me rrugë Ja dhe outfit I gocave Kanji E unë kam bërë të modelin në Instagramit Pa, bravo, shumë bukur Shumë bukur Oki, Albana Ajo video që këherë ishte shumë helpful për zotin Serdisht? Po, vetëm se me kanë atë tjerë Ose tishtë kanë atë tjerë që këmë ngurë si të E, atë me ndovë, unë s'po e gjeja Ose të pak të njërë mishë O, anjë, bateria O, shumë rejtë që I po të kamë E, mos arruni me marrë e kërku sa iPhone-i ma Donën se kam në fare në duat të sigurta se kam në në angjin Edhe vetë me kitë kërët sa pun që më kanë ngell pa bërë Dhe... Kaqë, do më thënë Dhe gjinoj, do të qep një fustan Dhe qep sot Nejse Do marrë në dhe këshu E dona ta kam gabit motrën Si ato ti marim? A I që buat? Që ju të bëmë se kemi marrë Udi, jam në mishpule, jam në mishpule E që duke shumë Ose jeni 8 me 3 Po, për që do I përdojnë? Jo një ha bukë, jo një ha me bukë E kemi marrë Jo, pa, ato do I marrën të ka jo Te frutat e perimeve Te frutat e perimeve Te frutat e perimeve Kemi marrë Po thoi se gjitha gjërat Mendoj unë Mendojnë ti? Nami njerës, nami, nami Ja, dhe kjo është vëndi ku ne do rrim Okej është super Kjo është villa Kjo është pishina Dhe me thënë që pishina do shpritëzojmë tani që është ora 4 Dhe pak dhe për ikëm djeli këtu është a I vëndi super I bukur aty është dhe kjo Komardarja Rose Yes, o se qef Kjo vëndi këtu, ka dhe një kështu, ka gjithdo gjë, të ndafila ka, ka një super, super pamje. Tani nuk e di, është e hapur dera.
Dera nuk është e hapur, po si do ta marrim ne? Si do hapim ne këtë? How? Të rishe atë! Jo, jo, prit! Hajde ne ardhemi, o gota është mbyllur dera. Do ju bëj video tani se, o zot, ai ambient ja dilat që ka një perl. Ja njerëz ka filluar photoshooting, sakrificat që bëjnë shoqet, njëra aty e lartë, tjetëra aty poshtë. Dhe voilà, këtu jam unë. Dhe ja kjo është gjithë thamja, është një perl. Tani unë po iki të futem pak në pishinë, sepse fillon dhe bie dielli, kështu që duhet të futem tani tani. Po janë të shmëndurat. Andi, hullu! Kuspëna I bëm këto gjyra të mira, o zot, o zot, leje, leje tani, leje, leje. Pra, ja, kemi dhe këtë, kemi dhe këtë, kemi parë, dhe, sa prova tjo, që si halopa, që si halopa. Qa foto jemi për kafe, foto hala ty? Unë e kam bo për vete. New friend, new sister. Përfundimisht, aty lartë përbëhet nami. Këto video të gjeni shumë video edhe tek YouTube I Edonës edhe I Angjit, kështu që ka planar, do me thënë. Kështu që u shfrykë. Kështu që, ua, ja, për mënd të qeni bëjka të shkopin. Se thash, do gjeni video të tjera tek YouTube I Angjit. A, mirë, e? Dakor tje? Edhe... Shumë nice tu. Love it. Edhe ja kur janë këto. Ja dhe gotat përbën super yje. Yes, o Klea. How are you? Dajna. Këtë që jam e pa jam në ledë të prejme. Edhe unë jam tu po duke di. Ti që doje salam halal. Do e ti për e donën që nga vlogë. Po video, e? Kap copywriting njërës!
derdi se dishet djeg shpirti me hyrë në videoja ime. Tani çfarë thratë? U dy dhurata. Dy! E dëmë! Si dy anë? Lemër. Kaç? Ua, ndrëm bashkë lutem. Jo, unë e kam tani. Faleminderit. Prit, lexoje moj. Faleminderit që erdhe. Nga e zona dhe ka vendosur të dal. Kujtim do ta kemi atë. Edhe unë se ka pa këtë moment. Kemi njeri unë më të cëmëndur të grupit, përfundimisht. Sa është ora? O do të zëri... 12? Edhe kjo po të pëshit! O, Robi lujtë mend. O, Robi lujtë mend. Prit, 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 O shumë nuk më të fustan! Me fustan! O, mirë! Okej, po ishë këta. A, me, dreq! Dreq! O, Edona! Edona Osmanaj! Hajtë do flimë gjumë tani! Gjume! Qepja ime thot, gjumë do flimë për kutesin. Bravo! O, me det. Jumë e shë tje, si jo shë tje. A unë shë kjo? Do i me lime thot, gjumë! O, kam beson! Po në mund të tjesë të vrasën? Jo, të me vra. Të me vra. Ajë do vim prapë tu. Ja, ja. Ika i se fëturën. Never, shut up!